Gjë për iglin të një. Shumë sa një bënë. Kur, ma e rëtë është të shumë dhe më në këshë po flerë. Ki lek në këty? A me lek a me krun... krunet. Kruner. Kom kërë në pasfol. Me qa pëdën? Ka vje me ki qëtës. Me dollor. I kam vetë që. Kam thanë, mafia. Ku me gjigjiri vë? Kësh? Gjigjiri. U ba, a di këtë mafias. Mos mos gjana. Të blëtë rovështë. A ne mos mos gjana. Gjigjiri. Gjigjiri. Ote. Mo, besë pës gjana. Unë se shohë, mo publiko është. Kjo... Ok. Nuk jo ike. Ty me tonë ju, është ti me tonë po ty. Gjigjiri. Gjigjiri, më gjigjiri, ne. Hajde. Mafias, kom të thamë. Këna të më gëtë. Unë e për veti. Jo, se ama gjigjiri të në. Ta jep e këne. E këne të ndesh më to. Jo, se onë e lodhe vetë, të se lodhe, bëjmë asë gjirën. Kështë publiku këtë sana. Pa tjetër në mënë sajë e shënë. A i të ditë të në mënë? Po, e di. Konë? 24 në të në këshurë. Ane, ama asë gjirën. Qëta japë? Ama qëta është? Ane, ama dhe? Qërë, takuhëm me desë. Hajde. Ti ma japë zgjirën, onë e të rëpovate. U, të rëpovate. U të rëpëvot, po zë me gjesi. U të rëpëvot, po zë me gjesi. Po shkën mu eksi. Nuk po du më dalë a i. Eksat krejt po dekin. Ardin, shpioni që po shtenë. Unë e pi shampon. Fëmë të më nëgjitësi, mërmirong. Apo koptan. Jeta shumë o mërëthiri po litong. Shtë që ta shtë i pi qesin, që ato pëm vjen shumë një nga pjesë. I qesin, i qesin, që ato... Po zë me gjesi, po shkruun mu eksi. O, ato kërësorë, ta bëdhen i qesin. Unë pi shampon, djemë të mund gjitë si marmirong. Jeta shumë o me thili po litong. Lek me një on, lek me një on, lek. Nice. Qka s'po të dekalu, pa qa zimit edhe me rupë vot, po dekalu. Më së pëjtë ka mo. Qesin edhe ata. Lupa e qozës. Oj kush, hajtë bë mundja. Që komi një stufiku. Apo në më pëjtë në mësha? Për prajnë me qesin. Por zote. A ne pas e pëtë ka me të fatë. Edhe në zirë. Po të po më zirë mu lupa që fatë mirët. Në si jam lupë. Në shto hosë si lupë, po në si jam lupë. Qo që kja? Preke. Preke kush? Preke? Preke ku? Kush të pëdi? Aha. Qo që kja? Infinity. U të rëpëvat pëzë gjesi. U të rëpëvat pëzë më gjesi. Shkru në mu kushtrimi. Kushtrimi këtë ka dek. Unë e pi shampon. Kushtrimi të më gjithësi, mërmirong. Jeta shumë o me thili për e tong. Let me një on, lek, lek me një on. Qa ndjeve? Shumë kisha pas qef me dalu në Greki, Kërija edhe Shkurta në minje. Kisha pas qef? Po. Ka të lujtorit furta? A me interesant ishë bëtë që shtu me dollë? Valla i qëtë ishë kanë në rezi. Që të ju shijet të të ura dhe të? Që të... Pale, kush ka me dollë këtë javë? One jo. One ka më konë më pak me vëtuni. Ka më konë dhe champion. Number one. Number one. Unstoppable. Unstoppable. Leg me një on. Leg me një on. Mërë të pisha, boj. Ndrejshëm mikrofonin. Ama që të pak jashtë. Yes. Mirë këtë. Leg me një on. Ani kujtë pisa, bëmë rëqatush.
Me ta gjithë një tjetër amet, është ti pojnuash me lupa qazimit. Po s'pe kuptoj se pojnuash. Lupa nuk është e keqe. As qoza nuk është e keqe. Hajë, se s'të thamë, veç kur përdu me të nervëzu. Po e pushtër, jo. E keqe jam. Shumë e keqe jam, a jam e keqe? Krik. Asë jam e keqe? Që? A jam e mirë? Asë e mirë? Po, po e mirë, jam i gronë. Asë e mirë, shko këna? Po, në. E qëka jam, anë? Po, në li pësa. Bum t'i vele, u ka nebo ma otu i ma. Së përdu të? Së përdu të? Ka je? Sa në leja? Ti je... Më mri mëngë. Më mri mëngë.